Do ndalemi tek një tjetër ngjarje e rëndë në Ksamil, këtë herë të Sarandës, aty ku një person është qelluar me armë zjarri pranë banesës së tij, ndërsa ka ndruar jetë rrugës për në spital. Lidhur me këtë ngjarje na informon tani në lidhje të drejtpërdrejt telefonike gazetari jon Silvi Sulej. Sili, përshëndetje, mirëmbrëma. Atëherë, çfarë ka ndodhur më konkretisht, kush është ky person dhe si ka ndodhur ngjarja? Ju përshëndet. Në Ksamil, shtetasi Gramoz Memaj ka ndruar jetë rrugës për në spital, duke qënë se është të qëlluar për vdekje para shtetit të tjim. Grupi e timor të odhe për ngjarjes dhe vion puna për zbarjen dhe të rrethanave. Shërbimet policore kanë ngritur pika kontrolli dhe fiton kontrolli i zonës, por nga jo, nga burimet para prake, dihet që shtetasi Gramoz Memaj rreth 40 vjeç ishte nga Tepelena, një biznesmen i cili jetonte në Ksamil. Deri në këtë moment, këto janë informacionet që kemi, nuk dihet nëse personi ka precedencë penale ose jo. Në këtë moment, kemi shfaqur foton e viktimës, pikërisht të 40 vjeçarit Gramoz Memaj. Po, të dëgjoj. Këto janë informacionet e deri më tanishme. Nuk dihet nëse ka pasur precedencë penale biznesmeni nga Tepelena. Është grupi hetimor në ngjarje i cili është duke vijuar dhe duke kryer hetimet për rrethanat e ngjarjes, duke krehur gjithë zonën përreth në tentativa pra në përpjekje për të kapur autorët dhe për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarjeje që ka përfunduar në një ngjarje tragjike, pra me vdekjen kështu të shtetasit Gramoz Memaj rrugës për në spital. Sipi, sa po na the që është një person i cili është marrë me një aktivitet biznesi, po sa i përket figurës së tij, pra ka qenë e pastër, sa i përket në polici, pra ka qenë një person me precedent apo nuk ka pasur precedent në polici. Deri në këtë moment që ne flasim rrethanat e ngjarjes dhe për sa i përket precedentit penal të këtij personi janë ende të pazbardhura, grupi hetimor është ende duke bërë kërkime dhe presim nga minuti në minutëm të zbardhet kjo ngjarje dhe të marrim të dhënat se a kishte precedent penale dhe si ka ndodhur në rrethana ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë. A është një emër i njohur ky në Ksamil dhe a ka pasur të tjera ngjarje, le të themi, të tilla, ndonjë tentativë tjetër të mundshme vrasje kundër tij? Nuk bëhet fjalë për tentativa të mëparshme ndaj këtij personi. Nuk ka pasur në Ksamil, të paktën për rreth një periudhë, tani flasim së fundmi ngjarje të tilla, edhe pse Ksamili flitet dhe zakonisht ndodhin ngjarje të cilat fatmirësisht nuk kanë përfunduar deri më tani në vrasje, kanë qenë thjesht shere banale, dihet që çështjet e pronësisë në Ksamil janë tematika të zgjata. Gjithmonë ka pasur konflikte pronësie, konflikte për sa i përket territoreve të plazhit ose të godinave, hoteleve, por këto kanë rezultuar vetëm në shere banale, në konflikte fizike, në lëndime fizike, por asnjë nga këto shere ose tentativa të këtyre rrethanave nuk ka përfunduar deri më sot në vdekje të personave. Gjithsesi, deri tani ka ndonjë informacion nga ana e policisë se sa persona dyshohet të kenë marrë pjesë në këtë krim? Policia ende nuk ka dalë në një deklaratë për sa i përket këtyre masave dhe këtyre hetimeve që po bëjnë në këto momente. Janë ende duke marrë me situatën, me rrethanat e ngjarjes dhe ende nuk kanë ndjerë një përfundim të saktë. Preferojnë që deri në momentin që të përfundoj ky hetim, vetë kanë pra zonat e sakta për rrethanat e ngjarjes, për personat, për motivet që kanë çuar deri në këtë ngjarje tragjike dhe me njëherë, pra pasi të kemi këto informacione të sakta, unë do ju a kaloj. Në fakt edhe ngjarja ka ndodhur vetëm pak momente më parë që kështu edhe informacionet janë tepër të vakta në këto momente. Silvi, unë të falenderoj për momentin, ne do të kemi sërish prap kontakt më vonë së bashku, do të kemi pra të nderuar të rishikues sërish kontakt me gazetaren Silvi Sulej.